9 personat e arestuar të shtunën në 14 dhjetor për shëmbjen e godinave pas tërmetit e 26 nëndorit kanë dalë sot për para gjukatës të Durrësit për masën e sigurisë. Prokuroria e Durrësit ka kërkuar masën e sigurisë arest me burg për 9 të akuzuarit. Mes të ndaluarve është dhe 53 vjeçari Kujtim Hasa, 53 vjeç në cilësinë e shefit të shërbimeve të shtëpisë së pushimit në Ministrinë e Prendshme. Ai do të akuzohet për vepër penale vrasje me dashje. Dhe kaq, Ahmed Doda, 52 vjeç, drejtori i këtij institucioni, është ndaluar me akuzë shpërdorimi të detyrës. Shkak për këtë veprim është bërë vdekja e kryekomisar Bajram Hajdarmataj. Pavarësisht se kavalishenca ishte shpallur objekti pabanueshëm, ai u lejua të kalonte natën, çka rezultoi fatale pasi objekti u shem. Në prangë ia vënë dhe dy dëmtues informal, 79-vjeçari Rushdit Xheka për objektin Hotel Miramare, ku humbën jetën dy shtetas, dhe Abdullah Osmani, 61 vjeç, për ndërtimin tek Hotel Tropical, ku humbën jetën dy shtetasit kosovar. Megjithatë, prangave u ka shpëtuar ndërtuesi i vilës Lala, ku humbën jetën 8 persona. Hetimet do të vazhdojnë edhe më tej për shkeljet e bëra jo vetëm në objekte që sollën viktima, por edhe ato të dëmtuara. Në prokurorinë e Durrësit mësohet se janë marrë në pyetje më shumë se 90 persona, mes tyre inxhinier, pronar objektesh dhe zbatues. Ndërsa hetimet përfshin të paktën 6 kompani ndërtimi. Si pasojë hetimeve të deritanishme, flet arrestit u pren për 13 persona.